Familje do të me kriju, se aja liria tepër tani nuk del kurgjë besoj. Po, po, kom dashtë, pa të me rini shkojnë, kalojnë. Ah, në cilën kohë? Në shkollat mesme. Të mesme. Ja, s'më përzihem vërtet, sa fmi 18 vjetë, kur dhe martohet, kur zë. Po më varet qysh e merrti ato, se këtu në Kosovë pretoj me punu. Këtu e kanë atë sistemin me i mojtë burrë, e di. E tash po punojnë pa natë, mirë. Këtë lidhje me vllazni që u tërhek shumë. Po veç kur të martohen, të bësh ajo, se ku jam pa martu s'ndodhe. Tu është gruaja ka pajta. Po tani gratë është në planet veta, e pa martu nuk do. A keni që e ndo vllaznia pa martu ne? Që një femër për ty, për me pas për gru. Femra ideale. Po veç mos mu kallxu aja ma bë se burrë. I dalë për qef sot? Po. Je i martuar? Po jo. Alo, a? Jo. Ke rahat ala. Po, po. Se më re? Ma mirë. Ma mirë ma shlira, Po. a? A mirë, a është ma i lirë një person nëse s'martohet, sipas teje? Një të llogarit dikujt. Ah, Ja, në familje do të me kriju, se aja liria tepër tani nuk del kurgjë besoj. E, ma mirë me kriju familje. Sot, sa i pishmon që nuk e ke gjetë hala fatun e jetës? Ah, a, dhe vjen, dhe në kësmet. A je që kërku fatun e jetës? Po, po. Po, a ke dashur ndonjëherë një jetë dikon, të jam drejt. Po, po, kom dashtë, pa të me rini shkojnë, kalojnë. Ah, në cilën kohë? Në shkollat mesme. Të mesme. Po. O kanë e gjatë që ajo dashnia jote që e ke? A, ja, veç kështu, simpatia, ja. A, si krejt, Po, a? po, se kre. E, A më tregon sot, kur menon për atë kohën, Po, atë mungon që ajo kohë, me thonë edhe një herë. po, mungon që shë. Këtë kohën single, si e kalon? Mirë, mirë. Mirë. Po. A po marrësh kritika për familjarëve pse s'u martohesh? Ah, ja, s'më përzihem vërtet, sa fmi 18 vjetë, kur dhe martohet, kur zë. Po. Sipas teje, martesa, a është obligim, a vendim? No, obligim është, edhe vendimi do të me konë për me kriju familje. Sigurisht. Në qëtë kohë ku po jetojmë, sa është? Sa mundesh me gjeni femën të hajrit për gru? Kallzem. Ah, po më varet qysh e merrti ato, se këtu në Kosovë pretoj me punu. Këtu e kanë atë sistemin me i mojtë burrë, e di. E tash po punojnë pa natë, mirë. Si ja kishe pas qef, dhe me thonë me majtë grun, a gruja aty më të majtë. Jo, ja, asë njënë, do të me mojtë njënë të thëmë, do të vetën me mojtë. A i thonë jashtë dikona? Ja, jam konë jashtë, jam këthy këtë. Sa u ktheve more jashtë, Ah, ku kje? si jam konë, Poloni, Norvegji, Gjermani. shumë vene. Po, po. Se u ktheve? Ah, ktheva se dokumentat, për dokumentat dhe ti bëj dhe. A, dhe me thonë, me s'ke pas dokumentat rregullta. Sot, sa i pishmon që e kthy, që e kthy. O, more, ku tjerë do të me punu, ku tjerë do të me startu. Jo me thonë ato këto Gjermani të shakon, edhe atë që ka që s'mund është me bo kërgjë. Edhe këto është, veç varet qysh punon, qysh e gjon veten. Nuk unë edhe këto që ja din të ri që thonë në Gjermani. Unë ato kom përjetu vetë. Shkollë mes mësoj, më kom ku menu veç me shku në Gjermani. Kur jam shkuar që s'e kom gjetë vetë. Varet veç ku e gjon veten, e sa përkushtohesh për jetë. Se s'do me thonë, për mua, nuk ka dallim shteti. Veç varet ku qa dën. Cilin vend mas mirë që ki kalu? Ah, Norvegji, një 7 muaj kom nejt mirë. A ti kalu mas mirë ti? A do kanë cilën punë ma të vështirë e ki bo? Gjatë kësaj kohës kur ke qenë jashtë dikon. Po jo, sa se më lera që punë normal, punë aty se s'ki zanat, punë varet i shërby se dikuj. Qa sa do të vidimu? Do më pyet pak për jetën. Ti ki pas të vizitu shumë vende tjera. Ja, po. Sa jem ndryshe për vende tjera për shembull. Na? Ka këtu që shumë ma mirë se jashtë. Po, Për shkak s'ka ma mirë. Po, fol shqip e gjon shefin shqiptar, merr vesh, atje fillimi është i vështirë. Atje veç ka shumë tani që e rrajnë këtu shokët e vet, apo unë kështu, unë kështu, se fillim është si me çu ty dikon me të lanë në di ç'a bën. Do të më mësu gjuhën e tyre, do të më është shumë zor fillimi. Ato që shefat shqiptar ma të mirë jo, nëse shumica po ankohen për shefat jo shqiptar. Ja, në veç deshta me thonë që këtu, din shqip me fol, shkon punon, nuk ki shumë stres, atë që ki stres gjuhës, zanatet tana, do të ç'a thet, në ka atë po du s'po du. Tash apo punon? Ja, tash jam këtu në Kosovë, po punoj me një vëlla, po shku në Norvegji. A, në Zvicër, më fal. Po. Po shku në Zvicër, e ka një firmë keramike, Po. edhe punoj me të. Po do të maj kap kap po tani më ka vllau, a? Po bashkë, ma bashkë, bashkë janë një në një të tërë. E shumë mirë, sa vllazni ke? Tre. Tre. Një na punon në pizzeri, një na dy keramikë. Që më duket pas kanë suvara? Jo, ne jam i madh. Ai më i madhi ja. Po, unë Sta shumë ranin ty. A, më i vogli është shef tash, i vogli në kam shef tash. A është shef i vështirë? Ja, mirë, vllazni më. Vllazni më. Po. Si po e sheh sot këtë lidhje me vllazni që u tërhek shumë. Po veç kur të martohen, të bësh ajo, se ku jam pa martu s'ndodhe. Po po kur martohesh, gruaja ka pajta. Po tani gratë është në planet veta, e pa martu nuk do. A keni që e ndo vllaznia pa martu ne? Veç kur të nda, kur të martu. A kishe toleru grun tënde? Dojt me vllaznive ti. Po s'mundet. Jo, as e këtë, as s'mundesh. Qysh do me thonë një person të rritën të mos bëhet, mos. Çfarë mendimi ke për ato? Ato burra që kur të martohen ndryshojnë, edhe nuk flasin Pa është i ndryshum para se mu martu, tani veç janë i manani. Se njëri që është i vendost nuk mundet me ndryshu grue. Ato që vetë po e ti thojnë ato. Ja, ja, i personi, ajo i luhatshëm tani janë i mana, gruaja bon e krynat e mësënat. E burrat fort, ato. Ah, jo, jo. Në, ata nëse zvendosin vetë që dojnë vetë, ata për mu s'janë burrat. Do të vendimin më të vështirë, cilën e ke pas në jetën tënde. Ke pas vendime të vështira që ke vend. Kur ja kun, kur jam dalë në gurbet, pa familje, qa ju kun, ja diçka në rënë. S'kum bërë për vendime të rënë. Po, që ke pas vështirë me vendos me shku. Po, nuk e kam pas vështirë se kushtet kanë shti me shku, ama pa familje tani atje e përjeton pak, si ki nga që mësojsh me ta. Po më pyet edhe pak në fund se mos që e beqar. Po, po. Qysh ke qenë një femër për ty, për me pas për gru. Po, ideale. Po veç mos më kallxu aja ma bë se burrë, më kom të barabart. Çfarë po thu? Po veç mos më kallxu kështu që me dhon urna, si boj urnat. Po as nuk e dha, as nuk boj, me kon njëjtë det. Çka nëse një person ty të kish dhënë urdhra, edhe pe don shumë, a kishe toleru lidhje me vazhdu me ta? Po në momentin që ta jap urna aja të s'mush me dosh edhe shumë, se tani ftohsh. Menimi ja. Nderum. Nëse s'ki diçka me shtu në fund, Jo, jo, jo. unë falenderoj, të uroj suksese, shën.